Kuptoj nervozën e deputetëve të Partisë Demokratike Shqiptare. Fatmirësisht, kam pas privilegjit që të ndodhem këtu edhe kur u themelu Universiteti Shtetëror i Tetovës, që në atë kohë Partia Demokratike Shqiptare i ka thonë këto fjalë të njëjta, ndoshta edhe pak më tepër, dhe ishte kundër themelimit të zyrtarizimit të Universitetit të Tetovës. Unë fola 10-15 minuta me disa ndërhyrje shumë brutale dhe pikërisht fola për cilësinë, fola për mundësi që s'ja keni kriju, sepse ju keni udhëhequr këto vite, 12 vite me shtetin, dhe ju flitni për tarmën dhe flitni sikur mos ta ndajmë këtë në qiell bashkë. Ju shkatrimtar të procesit arsimor, ju që keni bastardu themelin ku ndërdohet palca e kombit dhe vedia ku krijohet, ju të flitni me këtë zhargon se ju jeni për proces arsimor të avancuar dhe ju themeloni universitetet dije. Ju e mashtoni opinionin kur thoni se keni legalizu Universitetin e Tetovës. Ju shumë mirë. Ja do kam ligjin për themelimin e Universitetit të Tetovës. Jo legalizim. Ku thuhet, themelohet Universiteti Shtetëror në Tetovë, si institucion më i lartë autonom arsimor shkencor, përkatësisht artistik i përbër nga institucionet arsimit superior civion, Fakulteti Natyror Matematikor, Fakulteti Shkencave Humanitare dhe i Arteve, Fakulteti Ekonomik dhe Fakulteti Juridik, si dhe qendra e studimeve politeknike si shkollë e lartë profesionale. Ju keni themelu, ju s'keni legalizu, i mban mend ato protestat e studentëve atëherë. Se sa fakultete, sa njësi programore, studimore, nuk i keni legalizuar atëherë. Tuk e filluar prej Fakultetit Mjekësisë dhe shumë fakulteteve tjera. Ishte Partia Demokratike Shqiptare vitin 2006, që prej 5 programeve studimore e bani Universitetin e Tetovës në 13 programe studimore. Për atë thash fillim se ne jena subjekti politik i cili ndërton institucione ku qytetarët dhe të rinj shqiptar thithin njohuri dhe promosin me dije. Nuk jeni ju, ata cilët e bani këtë punë, ju jeni vetëm shkatrimtar të institucioneve që i ka ndërtuar Partia Demokratike Shqiptare, që tani jeni duke prishur, jeni duke ja marrë zemrën Universitetit të Tetovës. Kur i mirni këto 7 fakultete më atraktive, 7, a i ledu ligjën e dytë për Universitetin e Tetovës, se po më shenë atë. 7 fakultete i mirni dhe i batni të kjo universitet që se dim se shfar do të përformoj dhe si do të përformoj. Kush ja ka ndalu Universitetit të Tetovës që mos vinë kuadra profesionale për shteteve ndryshme? Pse pasmi deficit ne, shqiptar, kuadra? Për çfarë? S'ka në shqiptar deficit. Keni ju deficit mendje, sepse kemi Shqipërinë dhe Kosovën, me përplot kuadro, që ashtë dashja musoni të vinë dhe të ligjerojnë fakultetin e Universitetit të Tetovës. To janë ato fjalit dhe fjalë që pa vullnetin tanë i spjegon se çfarë qasje ke si subjekt politik. Varmikësit e procesit edukativo arsimor të ndërtojnë institucion të ri. Nuk është e mundur kjo. 7 fakultete janë Universitetit të Tetovës.